Vende të Bashkimit Evropian apo dhe vende të tjera, pra kemi rreth 16 prej tyre, ndërkohë që kemi një numër tjetër të madh që janë në proces negocimi apo vende të cilat kanë shfaqur interes, janë marrëveshje tip që sigurojnë disa përfitime shumë të rëndësishme për gjithë qytetarët të cilët kanë punuar dhe kanë jetuar në vendet respektive. Një ndër parimet kryesore të kësaj marrëveshje është dhe totalizimi i periudhave kontributive, që do të thotë bashkimi i periudhave kontributive në vendet ku ata kanë jetuar dhe punuar. Konkretisht për rastin e Italisë, legjislacioni italian përcakton që vitet me numri minimal i viteve për të përfituar pensionin e pleqërisë është 20 vite. Ndërkohë Shqipëria ka 15 vite kriterin për përfitimin e pensionit të pleqërisë, flasim pra pensioni i cili bazohet në skemën kontributive. Nëse një qytetar shqiptar ka punuar 14 vite dhe ka dërguar kontribute në skemën shqiptare të sigurimeve shoqërore dhe 19 vite në skemën italiane, pavarësisht se ka punuar 33 vite, sipas legjislacionit për katës, nuk përfiton as tek ne, as nuk përfiton as në Shqipëri, as në Itali. Në këtë rast, marrëveshja ndihmon për bashkimin e periudhave kontributive, që do thotë për efekt të llogaritjes së pensionit, këtij qytetari do të njihen aq sa ka kontribuar 33 vite punë. Do të marri 19 vite punë në Itali, pra pensionin ekuivalent të 19 viteve punë për cilat ka derdhur kontribute në skemën e sigurimeve italiane dhe 14 vite për periudhën që ka derdhur kontribute në skemën e sigurimeve shqiptare. Pra është një benefit shumë i madh, pasi siguron që asnjë ditë e kontributeve të tyre të mos humbas. Nga ana tjetër, parimet tjera të rëndësishme janë trajtimi i barabartë, që do thotë një shtetas shqiptar trajtohet i barabart me një shtetas italian, përfitimet të tjera lidhen me faktin që një shqiptar i cili jeton ende në Itali nuk do t'i duhet të udhtoj për në Shqipëri për të bërë lidhjen e pensionit, mund të aplikoj direkt në institucionin homolog të Institutit Sigurimeve Shoqërore, pra IMSI italian, dhe aty do plotësoj formularët dhe do deklaroj, pra do dërgoj dokumentacionin për katës, më pas palja italiane ja përcjell palës shqiptare, të gjithë këtë informacion dhe nuk është e nevojshme fare që të ketë as kosto të shtuar administrative që lidhen me përkthimin, me notarizimin apo me apostilimin e dokumentave. Pra çdo gjë është me kosto zero. Zoja Manjani, nëse marrim të mirë qenë dhe besoj që sonde siç e thash edhe në nisje të kësaj bisede së bashku, do të ketë një votim pro të deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë në lidhje me këtë marrëveshje. Kur nis implementimi i saj? Vlen për të theksuar në fakt që kjo është një marrëveshje e cila ka patur një konsensus të gjerë, edhe kur e kemi mbrojtur në komisione parlamentare, opozita ka votuar pro, për shkak të sensitivitetit të marrëveshjes, por dhe fakti që ka një numër shumë të madh shqiptarësh të cilët përfitojnë nga kjo marrëveshje. Nga ana procedurale, është turmosur, është nënshkruar marrëveshja kuadër nga dy ministrat, pa nga ministri Hasani dhe nga ministri i punës dhe çështjeve sociale. Homologu italian. Homologu italian në muajin shkurt. Kjo marrëveshje pason me një marrëveshje tjetër teknike, që është marrëveshja administrative. Në këtë marrëveshje parashikohen të gjithë detajet teknike të vendjes në zbatim marrëveshjes, pra në këtë rast shërben si një akt nënligjor në zbatim të ligjit që është marrëveshja kuadër. Aty përcaktohen, siç thash, mënyra se si do të shkëmbehet informacioni ndërmjet instituteve të sigurimeve shoqërore, formularët që do duhet plotësohet dhe çdo gjë tjetër që lidhet me procesin teknik, me formularët e aplikimit nga ana e qytetarëve, me sigurinë e informacionit, pra detaje të tilla. Është një marrëveshje e cila është dakordsuar të fillojë negociatat në muajin qershor, pa në muajin qershor ne do të kemi një raund tjetër negociatash, kësaj radhe në Rom, pasi raundi i parë i negociatave u mbajt para dy vitesh në Tiranë dhe me përmbylljen e kësaj marrëveshje pritet edhe ratifikimi në parlamentin italian, pra sot pritet ratifikimi në parlamentin shqiptar, pra aprovimi në parlamentin shqiptar me ratifikimin edhe nga parlamenti italian. 30 ditë pas ratifikimit hyn në fuqi marrëveshja dhe të gjitha ata shtetas të cilët janë në prag të daljes në pension do bëjnë aplikimin siç thash pran instituteve shoqërore për katse dhe do të bëhet lidhja e pensionit duke marrë në konsiderat të gjitha vitet e kontributeve që ata kanë derdhur kundrejt të dyja skemave. Si do të bëhet tërheqja e pagesave pra për një qytetar i cili ka jetuar për shumë vite në Itali por ka vendosur që të kthehet në Shqipëri dhe po themi pas periudhën e pleqërisë, periudhën e pensionit ta kaloj këtu pranë familjarëve, pranë të afërmve, siç kanë bërë një pjesë e tyre, besoj është një fenomen me cilin jeni ndeshur edhe ju. Kanë
mundësi që ata ta marrin pagesën pa qenë nevoja të shkojnë në Itali ose ana sjellë ato qytetar italian të cilët kanë i ka sjellë jeta këtu dhe ta marrin pagën në Shqipëri? Atëherë siç e thash, shtetasit shqiptar dhe italian mund ta bëjnë aplikimin për lidhjen e pensionit kudo që ata duan. Aplikimin po, po ne për lekët e kemi gjithë interesin. Ja, do ta sqaroj, po, sepse kjo është e parashikuar në marrëveshje, pra në varësi se ku bëhet aplikimi dhe ku kërkohet të kalojë shuma e pensionit, do të bëhet dhe transferimi. Pra nëse një shtetas shqiptar kërkon që të bëj aplikimin për lidhjen e pensionit në Shqipëri, atëherë pala shqiptare do t'i kërkojë palës italiane për cilën e gjithë informacionin, dhe në momentin që do vi pagesa e pensionit, çdo muaj pala italiane do t'ia derë të gjithë kontributin në llogarin bankare që do t'jepet nga aplikuesi. E njëjta gjë pastaj edhe për rastin e Italisë. Për shqiptarët të cilët vendosin ta bëjnë aplikimin për lidhjen e pensionit në shtetin italian, do të bëhet kalimi i fondeve nëpërmjet sistemit bankar, pra nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore në bankën që do të përcaktohet nga nga shtetasi shqiptar në Itali. Zoja Manjani, sa është numri pak a shumë i pensionistëve të cilët do të përfitojnë, referuar edhe atyre të cilët mund të jenë në moshë pensioni, pra që janë pak a shumë emigrantë të cilët janë të regjistruar në Itali? Atëherë faleminderit për pyetjen. Vjen mirë që e bëtë të pyetjen sepse ka patur shumë diskutime mbi numrin e përfituesve. Dhe është do thosha abuzuar pak me këtë pjesën. Për llogaritë të jenë rreth mbi 500.000 shqiptar, të cilët do të përfitojnë nga kjo marrëveshje. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që ka mbi 500.000 shqiptar të cilët aktualisht jetojnë dhe punojnë në Itali, dhe të ta shpjegoj pse. Në amendamentin e senatorit Nanicini, që ishte dhe drafti mbi të cilin punuam për negocimin e marrëveshjes kuadër, statistika zyrtare tregojnë që në vitin 2020 e kanë prekur skemën e sigurimeve shoqërore në Itali rreth 430.000 persona, që do të thotë në një moment të caktuar, këta persona kanë derdhur kontribute kundrejt skemës italiane. Pra mund t'jenë edhe shqiptarë të cilët kanë jetuar dhe punuar aty për 5 vite, për 10 vite, apo për një periudhë të caktuar, dhe ndërkohë kanë vendosur që të emigrojnë në një shtet tjetër, apo të kthehen në Shqipëri. Kjo do të thotë që numri 435.000 në vitin 2020 është një numër i cili përcakton shifrat e shqiptarëve të cilët kanë kontribuar kundrejt skemës. Jetojnë apo nuk jetojnë aktualisht në Itali. Në të dhënat statistikore të Ministrisë së Punës të shtetit italian tregojnë që për vitin 2021 aktualisht kontribues aktiv në këtë skem janë rreth 350.000 shqiptar. Pra, ne kemi bërë një përllogaritje me një logjik shumë të thjesht statistikore që deri në vitin 2024, pra 4 vite pas statistikave zyrtare të sjellura me këtë draft, mund të jenë rreth 500.000 numri i shqiptarëve të cilët kanë prekur skemën, duke shtuar dhe ata që kanë prekur skemën në vishtazi, pra që kanë kontribuar gjatë kësaj periudhe 4 vjeçare. Zoja Manjani, për te pensionin të pleqëris, ka një sër rastesh të tjera kur për shembull personat për shkak të një aksidenti në punë kanë dalë më herët në ato që quhet pension dhe përfitojnë pagesa që mund të jenë invaliditeti apo pensione të llojeve të ndryshme që në fund fundit mbeten një pension. Përfitojnë edhe këta persona, pra marrim shembull, dikush që ka pasur një aksident në punë në Itali, ka bërë, po themi, 19 vite punë në Shqipëri, siç e tham, dhe mund të ketë bërë edhe 19 në Itali, por ka pasur një aksident pune që nuk e lë të vazhdojë më tej. Edhe këta persona janë përfitues të skemës? Patjetër, edhe këta persona janë përfitues të skemës. Pra pjesa e marrëveshje janë tre degët kryesore të sigurimeve shoqërore. Është pensioni i pleqërisë, pensioni i invaliditetit dhe pensioni familjar ose ai që quhet pensioni i pasjetuesit. Gjithashtu janë sigurimet për përfitimet për sëmundje dhe barlindjet dhe sigurimet për papunësinë. Pra, edhe nëse një shtetas shqiptar i cili ka punuar në Itali, ka kontribuar kundrejt skemës, në një moment të caktuar humb vendin e punës, në bazë të legjislacionit italian, ai përfiton edhe pension ose më saktë një lloj përfitimi nga skema e papunësisë, njësoj si në rastin shqiptar, pra nëse një person i cili ka dedhur kontribute për një periudhë të caktuar dhe ka një formulë të caktuar për këtë, përfiton pagesën e papunësisë. Pra janë këto tre degë kryesore të cilat janë të parashikuar në marrëveshje, përfshirë dhe aksidentet në punë dhe pensioni i invaliditetit që lidhet me
invaliditetin në vendin e punës. Zoja Manjani, duke qenë dy vende që kemi miqësi vjerëzakonisht shumë të mirë, sidomos pas viteve 90. Ka shtetas italian që përfitojnë nga kjo marrëveshje? Ka shtetas italian që përfitojnë nga kjo marrëveshje. Statistikat më të fundit zyrtare nga Ministria e Brendshme tregojnë se janë rreth në vitin 2024 figurojnë të regjistruar rreth 3953 ose rreth 4000 shtetas italian, të cilët janë të pajisur me leje qëndrimi, janë kryesisht shtetas të cilët punojnë në biznese italiane ose biznese me bashkëpronësi, të cilët derdhin kontribute kundrejt skemës shqiptare të sigurimeve dhe që në një moment të dytë do t'ju lindë e drejta për të përfituar nga kontributet e derdhura dhe sigurisht që ata do t'aplikojnë njësoj sikurse shtetasi shqiptar që jetojnë në Itali. Megjithatë, nëse krahasojmë shifrat, pra nëse do t'i vëmë në një peshore, sigurisht që peshorja anon nga le të themi pala shqiptare në Itali, pasi numri shqiptarëve që përfitojnë është relativisht shumë i madh dhe kjo ka qenë një ndër arsyet e ngërçit le të themi të finalizimit të kësaj marrëveshje për shumë vite, pasi kostoja financiare për shtetin italian ishte shumë i madh. Gjithsesi, shqiptarët nuk do të marrin as më pak dhe as më shumë përveç të drejtave të tyre, të cilët ata i kanë fituar nëpërmjet punës të tyre dhe mundit të tyre. E qartë. Ju në nisje të bisedës thatë se ka dhe disa vendet të tjera të cilat janë në proces negocimi për çështjen e marrëveshjes e pensioneve, po besoj me Greqinë për shembull, ku meqense jemi në kuadrat e këtij takimi të fundit, duke qenë një prej vendeve që së bashku me Italinë ka numrin më të madh të emigrantëve shqiptar për shkak se jemi vend e fqinje, pra dhe aty ishte emigrimi më i madh pas viteve 90. Në rastin e Greqisë kemi ndonjë shans që të realizohet tani shpejt dhe më pas edhe me vendet e tjera të cilat mund të jenë në bisedim, po themi më të afërta për të patur të njëjtin fat këto bisedime si në rastin e Italisë, pra me dritë jeshile. Zoja Manjani. Është pyetja që është bërë më shpesh fakt nga mediat kohët e fundit dhe ne e kemi artikuluar shpesh edhe në publik që për herë të parë pas 30 vitesh pala greke në vitin 2023 ka pranuar që të ulet në bashkëbisedime në lidhje me negocimin e marrëveshjes. Por vetëm kaq deri tani, vetëm ulje. Jo, kanë qenë dy takime, të cilat janë zhvilluar një në Athinë dhe një në Tiranë, takime në nivel teknik ku kemi bërë prezantimin e skemave të sigurimeve shoqërore. Është janë takime të cilat zhvillohen rëndom përpara fillimit të negocimit për të njohur më shumë me mënyrën se si funksionojnë skemat dhe nëse skemat e sigurimeve shoqërore janë të përputhshme ose jo, dhe sigurisht që në rastin e Greqisë rezulton që në fakt skemat i kemi shumë përputhshme dhe ka shumë premisa që ne të fillojmë negociatat, sigurisht do të dojë një vullnet shumë të madh politik nga ana e Greqisë, kjo edhe për shkak të faktit që edhe ata do të përballen me një kosto të madhe financiare për shkak të numrit të lartë të shqiptarëve që kanë jetuar ose kanë punuar në një moment të caktuar në Greqi, siç tash ka një tendencë të shqiptarëve që kanë jetuar dhe punuar në vende si Greqia dhe Italia ose të rikthehen në Shqipëri për të bërë investime dhe kemi shembull të periudhën e agroturizmit që janë shumë të fokusuar ose që mund të kenë emigruar në vende të tjera. Megjithatë, marrëveshjet sigurojnë që ata të mos humbin asnjë ditë nga kontributet kudo që ata të kenë ndërtuar, qoftë në vendet në këto dy vende që përmenda apo në vende të tjera të Bashkimit Evropian me të cilat ne kemi marrëveshje, këtu duhet veçoj Gjermaninë, që ka gjithashtu një numër të lartë shqiptarësh që jetojnë aty dhe deri tani, pra deri në vitin 2024 kemi rreth 4500 aplikime për lidhjen e pensioneve nga shtetas që përfitojnë nga marrëveshja me Gjermaninë, nga shtetas shqiptarë që jetojnë dhe punojnë aty. Po ndonjë vend që duket më e vështirë pavarësisht interesit dhe ndikimit që mund të ketë kjo çështje, zonja Manjani? Ne në fakt proceduralisht kemi nisur kërkesa për të bërë marrëveshje në shumë vende. Kuptohet interesi jonë është edhe në ato vende ku ka qoftë dhe një shqiptar. Qoftë dhe një shqiptar duhet të marrë të përfitojë nga mundësitë e derdhur që ka derdhur pra në vite. Do thosha që rasti i Amerikës mund të jetë pak specifik sepse është një vend që ka një skemë të sigurimeve shoqërore shumë ndryshe nga jona, pra ka një mospërputhje të lartë midis skemave të sigurimeve shoqërore, pra ka një përqendrim të shqiptarëve që jetojnë aty, po për shkak të natyrave të ndryshme dhe le të themi organikës së ndryshme teknike të këtyre skemave, do të ishte besoj një rast i vështirë për negocimin për të ulur dhe për ta vazhduar më tej. Po. Përgjithsisht me vendet me të cilat kemi negociuar dhe këtu sigurisht kemi dhe vende që nuk janë pjesë e Bashkimit Evropian, do përmendja Kanadën për shembull, është një vend me të cilën kemi një marrëveshje shumë të mirë dhe përgjithsisht nuk ka pasur problematika, skemat kanë rezultuar të përputhshme,
parimet e marrëveshjes përgjithsisht në gjitha rastet qëndrojnë të njëjta, pra ato që thash, që është trajtimi i barabartë, totalizimi i periudhave kontributime, kontributive, eksportimi i përfitimeve, përfitimet sipas legjislacionit përkatës, pra teknikalitetet e marrëveshjeve. E qartë. Në vendet fqinje përveç Greqisë dhe Italisë, në vendet e tjera çfarë raporti kemi për shembull me Malin e Zi, me Kosovën? Me Malin e Zi presim hyrje në fuqi të marrëveshjes, me Kroacinë ka hyrë, presim hyrje në fuqi me Bullgarinë, ndërkohë që kemi me një sër vendesh të tjera, Belgjikën, Hungarinë, Luksemburgun, Gjermaninë, Çekin, Maqedoninë e Veriut, meqense është vend i rajonit, Austrinë, që është gjithashtu një vend i rëndësishëm për nga prezenca e shqiptarëve, me Kanadan, siç e përmenda, me Zvicrën, që është një marrëveshje shumë e rëndësishme gjithashtu dhe që ka hyrë në fuqi, ndërkohë jemi në tratativa për fillimin e negociatave me Danimarkën, me Sloveninë, me Moldavinë dhe me Emiratet e Bashkuara Arabe.